Unë jo, edhe kam tiparet e mia, menoj që shumë mirë, po më pëlqen edhe çifti që janë këtu me neve, që kanë bo gjithçka bashkë, për hatër dashni, si mri njeri krejt strehimin, banesën, biznesin me zhvillu bashkë, menoj që e ka knaqësinë e vetë, edhe është temë tjetër kjo pjesë kur nuk ki interes. Nuk po them që nuk kisha pas qejf me, për shembull, burri jem tjetë shumë punëtor, ama jo më kon biznismen, ose jo më kon njeri tepër mirë financiarisht, se menoj që bashkë i bujna krejt, ama jo me pas interesin të parën. Kur. Katrin? Unë menoj që, për shembull, zotri Bytyqe, po tha ma herët që e kam pa që gruaja ka mësu, nuk ka në inteligente, Lozonjare. Lozonjare, kështu për këto, nëse na gjykojmë prej kësaj anës, është e këshëm qujtë shumë, atëherë djalo shumë vizionar. Nëse unë e lypi që tash një djalë shkollum, edhe punëtor, edhe ka stabilitet të aj, atëherë shoqënia jonë e qumë pak si interesgjike të e femrat këtë sen. Nuk është e njëjta, nuk është vizionare, adin, normal tash burrat meshkujt janë rrit në Kosovë që duhet me qenë ata që e mojnë shtëpinë, që e mojnë familjen, edhe na si motra të asaj shtëpie na rritu e po vëllon që ky ka me majt familjen edhe na duhet me gjetë dikan që duhet me të majt ty edhe jena rrit. Na jemi popull që jemi rrit që ashtu. Edhe në një mosh ku ti don me gjetë fatin e jetës, pa dasht me tinglu keq, po ti e kërkoni dikan që t'jep stabilitet edhe siguri njëjtë. Qoftë kjo që a mundet me tinglu interes apo jo, edhe pëlqimi edhe dashuria është interes në fund të ditës. Për shembull, unë nuk e marr njërë që s'punon, që si a do punën. A, po, vërtet. A dënë që se një shumë njerëz që e alo motra, po, sinqerisht, mendoj që ai sjell veç probleme. Edhe ai duhet vetë mu deklaru që nuk është për familje, edhe ato e lënë. Ama sa i përket pjesës të interesit, se e shoh që edhe në debate tjera që gjithmonë janë femnat që vetëm na po, na paragjykojnë që vetëm femrat janë kanë interes ma qëtu ndaj partnerit, po unë mendoj që mos të harron populli se para një 15 vjet dhe 20 u kon kogja një farë trendi shqiptarët me shku martu me letra në Gjermani, në Zvicër, ka kanë mujtë. Do me thonë, kanë lonë këto familjen, kanë shku atje, janë do atje, kanë bo letrat, që shi kanë bo e din ata vetë, qoftë me pare, qoftë me gjermanka, me qka i ka dalë për para, nuk kanë këqyre, absolut. Edhe janë këthy këto, kanë zgjedh çfarë dush qike me marrë, mas ne me martu. Do me thonë, ka qenë interesi edhe ma herët.